Ndërsa restorantët dhe flokëtorët përhapen me kujdes, edhe parqet e lorave kanë filluar të buçasin nga zërat e fëmijëve. New Yorku ka hedhur një hap më pranë normalitetit, 22 qershori shënoi fazën e dytë të rihapjes pas një prej kufizimeve më të rrepta dhe numrave të lartë të vdekshmërisë në vend të lidhura me koronavirusin. I want the city to feel safe. Dua që qyteti të ndihet i sigurt. Kjo është gjë e rëndësishme. Dua që të gjithë ne të jemi të sigurt, jo vetëm nga virusi, por edhe nga dhuna dhe të gjitha çështjet e tjera sociale që duhet të trajtohen. Restorantet po hapin dyert për klientët dhe mund të shërbejnë ushqimin e mjediset e jashme. Disa zona lejojnë restorantet dhe vend tavolina në zonat të caktuar për bicikleta dhe parkime. We have suffered immensely, but it's worth it. You know, you cannot... Dëmi është i madh për restorantet, por nuk mund të krahasohet jeta me sa para do fitosh apo humbasësh. Shpresoj që të kompensojmë humbjet në kohën e duhur. Killed it. Completely destroyed it. There is no business. Kjo situatë ka shkatruar biznesin. Shërbejmë rreth 10% të kapacitetit të restorantit, nuk paguajmë dot qirat dhe faturat, mund të paguajmë vetëm pjesëtarët e grupit që punojnë. Qindra reklama pushtojnë hapësirat bosh, si rezultat i mbylljes për 3 muajsh për shkak të pandemisë së koronavirusit. Restorantet, bizneset jo thelbësore dhe dyqanet e rrobave, që dikur ishin pjesë e jetës normale, tani janë kthyer në pjesë të luksit. We're truly a small business, so... Jemi një biznes i vogël dhe jemi ndikuar shumë. Mbajta në punë stafin dhe morëm një UA që ofroi qeveria. 75% e UA-s ishte për pagesë dhe punojësve dhe $1000 na ndihmoi për qiran, që nuk mbuloi shumë gjëra. Do të ketë shumë biznese të vogla që nuk do t'ja dalin. Edhe industria e modës ka kaluar përmes një transformimi. Veshjet e rehatshme janë bërë shumë të kërkuara, ndërsa më shumë njerëz punojnë nga shtëpia. We just finished restoring. Salonet e flokëve kanë filluar të presin klientët vetëm me rezervime. Sipas rregullave të reja, shërbehet vetëm në një kapacitet të përgjysmuar. Salonet e thonjve ende nuk lejohet të hapen, por kjo mund të ndryshojë në të ardhmen.